Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. 15.000 euro koncerti, Gjesti banori më i paguar pas përfundimit të spektaklit. Tashmë që çdo gjë ka mbaruar dhe Gjesti është shpallur fituesi i edicionit të katërt të spektaklit më të ndjekur në Shqipëri, më në fund filluan edhe të përfolurat shifra. Sigurisht, shqiptarët nuk rrinë dot pa i bërë llogarinë tjetrit dhe kanë dalë, janë bërë publike shifrat marramendëse që Gjesti merr nëpër koncerte. Vetëm një koncert i Gjestit i paguhet atij 15.000 euro. Këto shifra i ka pas fitimit dhe pas publicitetit të madh që Bigu i dha, duke qenë se kujtojmë që para shumë kohe Gjesti kishte shifra minimale nëpër koncerte.